Një foshnje vetëm 16 muajshe ka humbur jetën si pasojë e koronavirusit duke u bërë kështu viktima e pare kësaj moshe në Shqipëri. Vajza ishte e intubuar prej 2 ditësh në pediatrinë e QSUT-s pasi kishte sëmundje të tjera të lindura. Ndërkohë, të premten vendi shënoi një rekord negativ me 837 infektime të reja me koronavirus dhe 15 të vdekur, shifra më e lartë që nga fillimi i pandemisë. Pas akuzave të kreut të opozitës Lulzim Basha për fshehjen e numrit real të viktimave nga Covid, drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore thotë se nuk është në kompetencat e tij për të reaguar pasi këto raste janë në varësi të QSUT-s. Por qendra spitalore universitare Nën Tereza nuk ka reaguar zyrtarisht, duke i cilësuar akuzat e Bashës si politike. Mjekët e spitalit infektiv kanë publikuar një video në rrjetet sociale duke replikuar me Lulzim Bashën. Çdo pacient qëndron jetë, përcillet për në morgë bashkë me kartelën shoqëruese. Kartela bashkëshoqëruese përmban edhe arsyen e vdekjes së qytetarit, e cila është e firmosur dhe vullosur. Ministria e Shëndetësisë ftoi kreun e opozitës në ballafaqim lidhur me pretendimin për fshehjen e numrit të vdekjeve nga Covid. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale e rifton zotin Lulzim Basha dhe këdo tjetër për llogaritë e tij që të vijë e të ballafaqojë me autoritetet shëndetësore çdo hamendje, përpara se të shpërndajë të tilla tymnaja toksike. Nga ana tjetër, Lulzim Basha deklaroi se është i gatshëm t'ia paraqesë provat prokurorisë, të cilën e ftoi të filloj hetimet pavonesa. Natyrisht, ne kemi kopjet tona me emër dhe mbi emër datë për datë. Të dhënat janë aty. Çfarë pret prokuroria? Pret që ti manipuloje Edi Rama? Prokuroria nuk ka planuar të reagojë në lidhje me këtë çështje, duke mos sqaruar nëse kanë nisur hetimet lidhur me akuzat e opozitës.